Më thanë, te Adi, thash unë, edhe pse kisha ditën të ngjeshur, 8 paqerek vajta në shtëpi, te Adi, thash të shkoj, se të duam shumë. Edhe ne ty. Digjo, do të tregoj disa foto dhe do të bëj pyetje paralele që të kuptojmë edhe si publik në raport me ty. Shohim foton e parë. Ky është babai? Ky është babai im, mamaja ime që nuk jetojnë të dy, kanë 2 vjet që kanë vdekur. Aty jam unë. Fotografia shumë e vjetër. Ku? Jemi në Butrint. Në Saran, në Butrint. Tani që shoh është spektakolare. Në Butrint. Ku ke lindur ti? Unë kam lindur në Finiq. Në Finiqin e Sarandës. Fshat minoritar. Nga ishte babai nga Finiqi. Mamaja nga një fshat tjetër minoritar. Nga i thoshin Halo. Fshatit, Halo. Ishin njerëz të butë? Shumë. Shumë të mirë. Njerëz, babai ishte njeri i butë, njeri buzëqeshja në gojë i rinte. Mamaja detyrohej të ishte çike fort sepse ishim 6 fëmijë. 6 fëmijë Adi duhet t'i bëje zap. Duhet t'i menaxhosh mirë. Ti ke pasur një lloj dallimi nga të tjerat apo ju keni qenë plus minus? Kam qenë më e madhja, më e madhja dhe më e hapur, më direkte, më me kërkesa, çfarë ka ndodhur me të tjerët? Unë me kërkesa doja të bëja atë që më pëlqente dhe që ndjeja fuqishëm, artin, këngën. E doja që e vogël. Kush këndonte në këtë familje të madhe? Babai im, edhe gjyshim babait. Ju këndonit në për ambiente private? Shumë. Në për dasma ose në neja? Po, në kur ishin ato jo pashkët, jo... Se i mbajmë, pashkët jo Krishtlindjet, këndonim. Edhe bëshe festa në kish atje, kërceshe me ato kostumet popullore, të fshati këndoshin këngë polifonike. Shumë. Edhe me saze këndoshin ca këngë të bukra. Shkëm një foto tjetër... Po që më kujtove këto ti tani? Po tani, ti për këtë je këtu. Por para se të bëj, të më tregosh se ku jeti këtu dhe të të bëj një pyetje të veçantë në raport me këtë, duhet të bëj një pyetje që më ka munduar gjithë jetën në raport me polifonin. Polifonia është spektakolare, është e ruan, e koncepton, e pranon, e pëlqen dhe e mbron UNESCO. Dhe njëkohësisht është një karakteristikë shumë e veçantë e jugut të Shqipërisë. Unë kam një përshtypje, ndoshta të gabuar, që polifonia nuk të lejonte të ishe mendje madh dhe narcisist, duhet të punoja në grup. Megjithatë, kishte aty një shef që e drejtonte situatën e tëmja muzikore? Ishe Marsi, shefi. Marsi? Marsi. Si me thënë, tati, ky është? A i motori, edhe ishte ornamenti zbukurimi lartë edhe isoja, që mbante grupi tjetër. Çfarë roli ke patur ti? Isha Marse gjithmonë. Ti mendon që kjo ka të bëjë vetëm me zërin apo ka të bëjë edhe me personalitetin njerëzor? Kjo zëri është në radhë parë që është i domosdoshëm, edhe është edhe me atë pasionin e brendshëm që ka njeriu. Për shembull, mua më pëlqente të isha gjithmonë në krye. Irini, çfarë natyre ka patur zëri yt? Çka ke qenë ti nga pikpamja e këtyre karakteristikave? Kam qenë mezzo soprano. Dhe kam pas zë të fuqishëm. Kjo dihet botërisht. Dgjoj, ti e ke mbajtur veten tënde për një vajzë bukuroshe? Ka qenë e rëndësishme për ty të ishe bukuroshe? Shiko, e bukra gjithmonë është gjë që të pëlqen, sepse të bukurën të gjithë e shikojnë me kënaqësi të madhe, por të qenurit njeri dhe të qenurit me personalitet dhe me dinjitet e shufishon bukurin. E shufishon. Çfarë mendimi ke kur sheh veten tënde në këtë foto? Çfarë ka aty diçka që unë nuk jam në gjendje ta kuptoj, por ti e di? Mendushëm. Qingji vogël. Po nuk e di mendushëm, mendoj. Ku do përfundoj, ku do arri. Këtu kam qenë në shkollë. E mendova mendushëm në një situatë më njerëzore, më...
kam qenë në shkollë këtu në lice, duke lice artistik, edhe mendoja që të vazhdoja të besha dikushi. Shkojmë në një foto tjetër, ku ti ke studiuar përpara se kjo është eksaktësisht, është fillimeve madomendja herët. Po them se duhet të ketë qenë interesante të studiosh në shkolla arti. Debbie Allen, për shembull, kur i priste student në New York, i thoshte ju po vini këtu, po këtu derdhe djersa çurk, duhet të ngordhesh, të vrasësh, të vdesësh, të torturohesh. Ka në ato vite, sidomos në ato vite që kemi bërë në shkollën artistike, aty duheshe vetëm punë. Të rije mbi piano, të rije mbi fizarmonik, të rije mbi lëndët e tjera që për t'i lexuar e për t'i studiuar, po që të rije mbi instrument, duheshin me orë të tëra. Çoesha në mëngjes herët, edhe që të zija pianon e para, që të studioja. Edhe pasaj, ose çoesha të kapja fizarmonikën, se i dashuroja të dyja këto instrumentat. Edhe rija me orë të tëra. Ti e ke pas piano sekondare dhe... Piano sekondare, po më pëlqente shumë. Ku jemi këtu? Këtu jam në Finiq, në shkollën 8 vjeçare, duhet jem në klas 5 ose klas 6, jam aty me gërsheta. Shikon aty Je në qendër me gërsheta. Në qendër me gërsheta. Ishte nëna jote pak e ashpër në kuptimin e nuk të lejonte që, si më thënë, kishte një lloj autoriteti ndalus? Kishte autoritet mamaja ime. Edhe për këtë, edhe atje lart në qiell që është, i përulem 1000 herë, sepse autoriteti që kishte ajo më bëri mua që të isha një vajzë e shkëlqyer, e përkushtuar për mësimet, për njerëzit, t'isha edukuar, t'isha studioze. Shiko, ti ke patur... Mbaj më njerë, vetëm një fjalë që më ka thënë një fjalë, kur do vija në lice në Tiranë. Edhe më tha, s'kishe shumë fjalë, mama, fjalë ti kishe të pakta. Edhe më tha, tashitha do shkosh në shkollë. Ti e di vetë, nuk të japë mësime, unë tha. Se çdo gabimi jot, i tha, do shkosh ushqim për peshqit në lumin e bistricës, më tha mua. Unë të verova. Edhe isha bindur që e bënte ajo, se ishe kokrisur kështu. Shkojmë në një foto tjetër. Ke mall për këta njerëz? Shumë. Këtu për shembull jeni në kohë pionerësh, ti duhet jesh tu ndoshta klase 7-8? Po, këtu kemi ardhë, më duket në Tiranë, në festivalin e pionerëve. Kush je ti këtu? Unë jam këte, krau i djathtë. Mirë. Po, këte. Mirë. Al-Italiana pak këtu, me fizionomi interesante, me... E këtu që kam prej gërsheta atur që mama ime nuk donte, e më ka raur shumë. Po, më shpëtoj mësusja ime e muzikës. Pse i preve ti gërsheta? I kisha gërsheta shumë të gjata, ma e këte në punë më Ti të gjante vete ajo të mësëshmëri shumë moderne që i preve? Po, mi preve zisha, këtu në Saran. Ma këthe të lutem edhe njerë, sepse duat të pyes, të lutem Landi? Ma këthe foton e për. Kush janë kush dhe ku janë sot? Tashi, unë nuk i mbaj mund me emra, i ka marruar. Se kanë qenë shoqe të momentit. Ka qenë, po. Që menit pjesë në... Po, që menin pjesë në këto koncerte, artistike. Okej, kalojmë në foton tjetër. Fate njerëzish, nga njerë ka një kureshtet madhe për atë që ndodhë sot. Mirë, këtu vim në festival, apo jo? Këtu jam, po, jam në Saran. Kjo në gjanë më pak, po. Në festival në Saran, sa kisha mbaruar Akademinë e Arteve, edhe vajta me dëshirën time punova 8 muaj në Saran. Në estradën e Sarandës. Edhe atë vit pasaj erdhi Enveri në këtë koncert. Kush ka qenë shoqja jote më e ngushtë në studime, në lice dhe në shkollë të lartë? Më e ngushta ka qenë Polikseni Çaçi. Polikseni Çaçi. Në Akademinë e Arteve? Polikseni, po, prapë. Gjithmonë miqësi e vjetër? Gjithmonë me Polikseni në lice, edhe të lartën ishim mikeshat më të shtrenjta. Kalojmë në një foto tjetër. Të ka trëmbur skena aty? Jo. Fare. Ti nuk voje si Vaqa për shembull që të merroje përpara se të hynte në skenë? Fare. Kisha emocione dhe pasaj kur hyja në skenë, haroja gjithçka dhe isha komplet te kënga. Çdo fjalë. Cila është duar turqitja më e gjatë që ke marrë?
Të panurta janë. Gjithmonë. Gjithmonë. Të gjata seriozisht. Të gjata po. Thuhet që ka qenë një duar trokiti shumë e gjatë në Dijon. Në Dijon, unë s'kam qenë atëre me ansambli, kam qenë në Dijon një tjetër, që na vun atë lëndë që na thanë ka bombë këtu brenda dhe kam qenë atë Dijon. Ku jemi këtu? Jemi shkollë të mesme, në lice, jo? Më përpara? Jam në 8 vjeçare, Sofia është kjo është Mariana, edhe në klas 8 jam këtu, më duket, klas 8. Ua, e shkoj dhe vete kështu. Është një gjë interesante, njeriu dëshiron të kuptoj situatën në cilën është ndjerë. Ke qenë ti një fëmijë i lumtur ose një vajzë e lumtur në këtë periudhë? Shumë. Se njerëzit këtë periudhë e urrejnë pak veten, janë pak si në një lloj dyshimi, nuk dinë çfarë do bëjnë, nuk është çfarë do ndodhi me jetën e tyre, nuk janë shumë të kënaqur. Jo, kam qenë shumë e lumtur. Ke qenë kështu si qendra e grupeve shoqërore? Po në qendër kam qenë lider. I ke bërë çorap si më thon? Jo, i organizoja bukur. Shkem një foto tjetër. Këtu po prapë jam në Sarandë kur shkova, edhe këtu kam drejtuar dhe korin e madh të pionerëve, edhe kjo ishte një këngëtare shumë e mirë kjo vajza. Po ti po dirigjon këtu? Po dirigjon, se kam studiuar dhe për dirigim koralun. Më i thuaj. Po pra, ja që njerëzit jo domosdoshmërisht dinë shumë për Irinin Qeliakun. Edhe kam bërë me Zysh Tatjana Asinën, kam bërë dirigim koral, ka qënë me mira. Këtu jam, e di ku jam këtu, po prapë në Sarandë, isha ajo komedia që ishte Theofili i famshëm, e mba më Theofilin e Sarandës, ishte shkoj me plot dërshin në fshat, edhe ishe Rasokrati në kanal, dhe unë këndoj këtu me Theofili, jemi 2 të rinj që do shkojmë në fshat. Çfarë lidhje ke ti sot me Finiqin dhe me Sarandën? Ke një lidhje me ato vende? Shumë, unë shkoj 3-4 në vit. Shkoj. Si të duket Finiqi sot? Finiqi është shumë i bukur. Po mirë, njerëzit, mënyra e sjelljes. Pak njerëz kanë betur. Janë tutje, janë të gjithë tutje. Edhe kur shkoj, se edhe printe mi ka varrosur sipër në atë kodrën e Finiqit, se e kishin lënë amanet ata, i sollëm nga Athina, edhe i varrosëm aty, edhe shkoj shpesh, edhe shkoj në Vareza sipër, edhe kthehem poshtë në fshat, shkoj në lokale, aty në klub, nuk mundem të ri pa vajtur atje. Shkojmë një foto tjetër. Këtu jam, kur jam artuar. Këtu s'kam dash të vishe shanuse. Pse? Nuk doja se te mama eme nuk bëri dasëm. Mama eme s'kishe fuqi të bënde dasëm, 6 fëmijë. Edhe kur erdha në Tiranë, vjera ime dhe vjeri, burin time kishin djalë të vetëm. Kishe 5 vajza dhe 1 djalë. Edhe unë nuk doja të vishesha dhe... Në cilin vit ka ndodhur kjo? 79-ën. Pse ka pasur, varet nga eksperienca personale, po ka që ka thonë që nuk na kanë lejuar fustanet e bardha, pastaj na janë martuar teze daja me fustanet e bardha. Lejoheshin atëre. Po nuk doja unë kujdum, si ma kështë dhënë truri. Edhe më thotë mua vjerim, të keqe baba Irini. Unë kam një djalë të vetëm. Të lutem, dua të bëj dasmë në djalit. Thashun, baba s'ta prish kur ty, thashun. Ishe shumë i mirë. Që është kjo aleance çuditshme e nuseve me baballarët e bashkëshortëve? Shumë. Do me thënë, më deshte shumë, më respektonte shumë, por unë ama bëhesha copë për atë dhe për vjerën time. Kam një përshtypje që vështrimi i vjerës është goxha egzaminus. Po ta shohësh me vëmendje, është duke të parë me shumë vëmendje. Të paktën nga këndi i vështrimit. Po, një grua e përkryer. Si s'më tha një fjalë, të më këmbeje një fjalë të më thot plaç kur. Do me thënë, atje ku është i ndritë shpirtit të dyve. Ti vetë si mendon, çfarë vjerre do jesh? E mirë. E mirë, tolerante. Tjetër gjën e vetë ashtu. Shkojmë një foto tjetër. Këtu jam student, në qytetin e studentit, këtu janë shoqet e mia. Po, në qoftë se ti e heq këtë, e merr këtë foto, edhe e çon në çdo vend të Europës atyre korave,
natyrisht, po ka feminilitet po ta shohësh ke këto vajza. Shumë. Dhe nuk mund të them që si janë veshur mira po keq, po ka elegancë, ka kush është kush. E para është Llamba, studente për skulptur. E dyta atje, se ime atë uniformë ushtarake, e dyta jam unë. E treta është Vita, si e kishe Jarova emri, dhe ajo ishte për piktur, kjo Ermioni për piktur, dhe Elisabeta Pepiu, gruaja e Agron Xozes. Kemi qenë shoqe shumë të mira. Të kanë propozuar ty këta të teatrit që të bëje komedi o drama o të merje pjesë në aktivitetet e tyre? Duke pasur parasysh natyrën që ke? Jo, vetëm ai profesor Panajot Kanaçi më vinte në valle mua. Kur ndërton dhe monton të ndonjë valle krijimtari të re. Kam një përshtypje që e kemi, ti me profesorin kishe një foto, po kam një përshtypje që kemi me valle dhe prandaj e kam zgjedhur se dua të pyes raport me ansamblin. Duhet të kenë qenë, siç edhe pritet, periudha studentore, sidomos konviktet, ka patur një linjë relative, gjallëri. Do të kishin vite interesante që ti kujton me një lloj shumë të bukura. Vite shumë të bukura. Irini, nga ajo që shoh unë, përveç ekspresivitetit tënd që ka qenë gjithmonë njësoj, nuk e di çfarë mendimi kam patur të tjerët o ti ke për veten tënde, por mua më dukesh gati me, si me thënë, me vlerë filmike. Nuk e di. Komplimente. Po, më kanë bërë një film të ashti në fundur. E kam dëgjuar. Ç'mund njerëzit një moment në jetë? Po, e meriton Aurela që të... Po, Aurela e mrekullueshmja. Ku jemi këtu? Këtu jemi në Gjermani. Si ka qenë marrëdhënia jote me Zeliasin? E shkëlqyer, kam pas... Ju keni qenë soliste në një... Po, kam pas marrëdhënie të shkëlqyera. Kjo Sadia, gruaja e Besim Zekthit, Tishdajia shikon, kjo e fundit është Nora, ka qenë koriste në ansambër, tash këta ka qenë punojnë si sigurimi që na shoqëronte, po Burzotni dhe ai tjetri ishin njerëz të që nuk na e nxin jetën e turnes, si na e kishin nxirë ca. Ja u kishin nxirë ca. Po, ndonjëri ma kishte nxirë mua jetën. E që bëje ti, doje të blije në një gjë që... Jo, kur isha në Greqi për shembull, nga që unë minoritare dhe më torturoj, për ndoshta ai e dinte situatën më të vështirë. Shiko, ti e lindur në një familje minoritare, ti dije greqisht e vogël? Po, greqisht kam mësuar në fillim unë. Okej. Nuk dija shqip. Po ti, çfarë sentimenti ke zhvilluar me kalimin e kohës, se në qoftë se ka një njeri patriot në këtë vend, je ti. Këtë e kanë bindje të prerë, pjesa më e madhe. Ke lëvruar muzikën shqiptare, deklaratat i ke bërë të mëdha, ke qenë personazhi i dashuruar nga njerëzit, ke punuar institucione të rëndësishme, si më thënë, siç është ansambli i shtetit. Po, në fakt, cila ka qenë sentimenti yt për Greqinë në përgjithësi, edhe dikur edhe sot? Shiko, nuk po të kërkoj që të shash, duhet të më thuash atë që ti ndjen. Greqia sigurisht dihet që është vend shumë i bukur, aty se thuhet që në Shqipëri në një kuptim i stigmatizonin si me orientimin grekofil, ndërsa kur shkuan atje, po të njëjtëve i stigmatizonin si shqiptar. Po kështu ndodhi. Kështu ka ndodhur. Kështu ka ndodhur e vërteta. Edhe për këtë më vjen shumë keq. Gati është e pashpjegueshme kjo. Nuk e di. Është një pikë. Po ma i dhëmb njeriu që nga dy kombe. Po shumë. Popujt janë dash shumë e njëri tjetrin. Shumë. Politika jo domosdoshmërisht. Politika luan skenarët e vet. Shkojmë një foto tjetër. Këtu jemi, qëndrojmë pak këtu tani. Këtu. Perceptimi i përgjithshëm i joni si publik ka qenë që ansambli i shtetit ishte një vend totalisht i veçantë. Ishte i zgjedhur, kam idenë që aty duhet ishte edhe shumë e zorshme që të futeshe, nuk e dini sa ka pas një konkurim të brendshëm e të jashtëm. Ajo që më ka bërë gjithmonë përshtypje është, duke pasur parasysh që ishte e nivelit aq elitar, ose me kërkesë të paktën, ku kishte zëra shumë të mirë o valltar shumë të mirë, solist në thelbin e tyre.
ka qenë marrëdhënia e vështirë, ka patur një konkurim të brendshëm që nuk artikulohej, po që ishte aty? Shiko, konkurimi i brendshëm ka qenë, sepse ajo t'jep forcë që të punosh më shumë, që të qash më shumë të ecësh përpara. Se në qoftë se ndonjë të vegjetosh, nuk arrin asnjë gjë. Por atje më i miri ishte një komision i tërë që të nxirte në skenë. Nuk mund të vendose për vetëm dirigenti apo vetëm koreografi. Pra ka pas një sistem. Po ka pas një, do me thënë, atje duhet ishte komisioni që të nxirte kush e meriton, kush nuk e meriton. Mbaj mendun një herë që këtu jam, do me thënë, viti parë që hyrën në ansamble dhe jemi duke kënduar këtu këngët e atë udhëtim janë i lartë që janë shërim të famshmit miku tim të shtrenjtë që është i përjetshëm për mua, Lefter Çipës. Edhe këtu jemi duke kënduar atë këngë. Është kjo më duket, në mos gaboj, kënga që ti pëlqen më shumë ose ke respektuar më shumë, ke një debulesë. Një debulesë të madhe për këtë këngë. Mund ta di pse? Sepse e kam dëgjuar që e vogël fëmijë, e kam dëgjuar kur erdhi grupi Pilurit në Saran në një festival dhe ka kënduar një Katina, quheshe ajo, ka qenë këngëtare famoze. Ka pas shumë shpirt, shumë botë. Dhe unë atje kur dëgjova këtë këngë dhe këngë tjetër 28.000 yje, unë jam, do me thënë jam çmendur nga lumturia. Edhe aty më fut që unë do t'i këndoj këto këngët. Sepse i dëgjoja nga babai në shtëpi që i këndonte. U dashurova marrëzisht me këto këngët polifonike. Sidomos me këngët atë udhëtim janë i lartë që janë shërim. Ti ke punuar në dy epoka. Po. Ke punuar dhe në komunizëm, ke punuar dhe në kapitalizëm. Në komunizëm ke qenë shumë e respektuar. Shumë. Edhe e veçuar. Në kapitalizëm bëhet e vështirë konkurimi, do me thënë, padyshim që njerëzit ju duan, ju merrni pjesë në për aktivitete, punoni në për, si kudo në botë, që si Marinela ose Parios që punoni në për disa, në dalara e të tjerët. Është të dyja periudat kanë qenë të vështira në mënyra të ndryshme, apo kjo periuda mbas 90-s për artistin ka qenë më e vështirë, më e paparashikuar? Shiko, kjo ka qenë më e paparashikuar, sepse në këtë periudhë, do me thënë, u keq interpretua demokracia dhe liria, dhe u ngritën këmbët i bien kokës, e kupton? Dhe u futën në institucion, në atë institucion nuk mund të futesh se vjen kjo parti në pushtet, të fusi njerëz të saj. Vjen partia tjetër në pushtet, të fusi njerëz të saj. Nuk funksionon kështu arti. Arti duhet të funksionoj me më të mirin. Irini, po kjo drama e momentit për këtë tallavaizimin që ka pësuar muzika, dhe më në Shqipëri është bërë e të mërshme. Artisti, vuan për shumë kur e shef? Shumë. Vuan shumë edhe revoltohet, por s'ka fuqi. S'ke fuqi, je i pa fuqishëm. Si është të punosh me vllajën e Vaçës? Me vllajën e Vaçës kam punuar një këngëtar i mrekullueshëm, plot shpirt, plot pasion. Por kishte momente për shkak që Hysniu kishte atë kokën e vet. Po Vaçja Vaçja i rinte që kishte të kokë. I rinte dhe kishte pushtet? Me Irinin i thoshte. Me pushtet. Cili ka qenë raporti yt me Vaçën? Më donte shumë. Më donte dhe më vlerësonte, dhe kur mbaroja koncertin më pyesja Vaçën, pyesja të gjithë, si dola, si bëra, pyesja. Isha shumë kokullur dhe pyesja. Do ecësh kështu, do dalësh kështu. Mbrapa Hysniut në të djathtë, është një zotëri që gjithë jetën ka bërë përshtypje, aq sa kam kuptuar unë për botën e muzikës, për polifoninë, më duket si Marsi ai në një kuptim qofse është, sepse bënte atë, kishte një zë grykor të brendshëm dhe të thellë. Cili mbrapa këtë? Ky këtu? Me një herë. Po, ky ka qenë Kthysi. Kthysi. Po, Xhelal Pullazi.
Çfarë zëri ka pas më të jashtëzakonshëm. Një zë grykor të thellë, bariton, bas bariton, bas bile. I përkryer. I veçantë. E mbake mend. Më ka bërë përshtypje gjithmonë. Po sepse kur e kthet ai me të zërin e tij. Dhe një gjë tjetër që më ka bërë përshtypje është ti ke patur. Ai mbrapa kokës Hysniut është babai Ledina Çelos. Elmas Çela. Edhe ky Lakmi Asimi. Më ka bërë një gjë tjetër përshtypje në këtë kor interesant. Përveç fakti që Hysniu dhe ti kishit mënyra totalisht të pangatrueshme të kënduari, ishte zotëria që ka atë zërin prej basit të mrekullueshëm që e kthente, ndërsa më bënte shumë përshtypje duke filluar nga zonja që përmendëm përpara, jashtëzakonisht bukuroshe, shumë e veçantë nga zonat e Tiranës që ka bërë shumë përshtypje, deri tek mamaja Eredon Makashit. Eredon Makashit, po dhe të tjerët, këtu kanë qenë soprano. Po, soprano. Dhe atje, gati nuk fshihej fakti që në këtë kor të muzikës popullore, kishte gra soprano që këndonin me zët impostuar. Si me tonë ishte shumë interesante, tregonte elitarizëm dhe elegancë. E kishin dhe natural. E kishin natural, po. Natural, edhe kishin bërë dhe bëni dhe kurse ato atere. Kurse, për pasaj më vonë, mereshin me shkollë të lartë, pastaj u vu kriter që të mereshin nga Akademia e Arteve. Shkojmë në një foto tjetër. Zemra ime, miku imi shtrenjtë që nuk është më, i ku shumë para kohë. Këtu jemi në Austri në një festival ndërkombëtar. Edhe më ka dhëmë shpirti për Recepin. Bashkë me Lili Cingun... Edhe Lili Iku. Unë mendoj që, të pak të shpre mendimin që ka ekzistuar në atë kohë, këta kishin një yll interesant prej stari, prej etuali, le të themi. Ishin të ndërgjegjshëm, do të thënë e përjetonin, e merrin atë kënaqësinë për atë që ishin. Patjetër. Shiko, Adi, për artistin, lumturia më e madhe është kur i do publiku dhe i përkëdhel publiku dhe i ngre publiku në pjedesal. Kjo është lumturia më e madhe për artistin. Me këtë ne i ngopemi edhe nuk ka gjë më të çmuar si sa kjo. Shkojmë në një foto tjetër. Se mund të kisha pritur me gjithë kënd, po me Spanjën, jo. Me Ivana Spanjën? Me Ivana Spanjën, jo. Se s'keni asgjë të përbashkët. Shiko, ka qenë një festival, këtu Ballkanik po thuaj se kishe organizuar Vera Grabocka te Pallati i Kongreseve, dhe aty ishte edhe një juri kështu e zgjedhur, dhe unë këndova atje një këngë polifonike, këngën e nënës, me të mrekullueshmin Hyzo Xhafera që e hidhte, që ishte brillant, zërit i brillant, që nuk ronë më, ka vdekur shumë i ri. Dhe kjo ç'është kështu tha. U mrekullua. Po u mrekullua dhe ata gjithë komisioni. Ju keni marrë shumë kënaqësi nga të huajt në raport me polifoninë. Ata e kanë vlerësuar, më duket madje edhe pak më shumë se ne, se ne na duket si bukur për ditë me fal në Ozot. Edhe kjo erdhi më kapi mua me vrap. Se dëgjoj këngën. Ti e njihje? E kisha dëgjuar kështu në televizor se 2000 i kishin parë neve. Edhe më pëlqente dhe erdhi bëri foto me mua dhe kam një kujtim shumë të bukur. Se ç'keca takime me të famshëm. Shohim edhe një herë një foto tjetër. Po me Albano. Nuk e ka fshehur Albano dashurinë për shqiptarët. Ja. Bazuar mbi eksperiencën e djathtit. Ai ndërkohë ka emrin Albano. Këtu jam unë edhe goca ime, Riviola, që të do shumë ty. Me Albano kemi pas... Mos e ndalo këtu, e cila është mjeket e ti? është doktoresh në Gjermani? Gjermani Düsseldorf. është doktoresh aty dhe para se të vija më tha, bëj shumë të fala, Adit, mami, se dua shumë. Përgëzoj edhe nga në jonë me shumë. Po, faleminderit. Dhe me Albano ne kemi pas një miqësi të shumë të madhe, sepse Zenepe Luka, në qoftë se një gazetare, Zenepe Luka, ka qenë kryetare, do me presidente e shoqatës Albano Karizit, edhe ajo e solli në Shqipëri, dha pasaport shqiptare, i dha titull të presidenti, e bëri qytetar nderi të Vlorës,
edhe ne na kishte ftuar ne gjithë artistët e mëdhaja, Tinka Kurti, Margarita Xhepa, Rozana Gnosi, gjithë ato artistë dhe personalitete të sferave të ndryshme, dhe shkuam në shtëpinë e Albanos atje ku ka ato fermat e mëdhaja. Kemi shkuar 2 herë. Edhe kemi fjetur aty. Si kur shkon në një qytet me emrin e tij, është në një fshat, si më thënë me. Dhe mbaj mend i binte pianos atje Albano, edhe unë këndoja këtë Lulebor, i binte Lulebor, e kishte mësuar këngën Lulebor, e ja e Lulebor dhe unë e këndoja. Edhe ai i mrekulluar. Shkojmë një foto tjetër. Ja ku e, dëgjoj. Me Ivana Spanjën, po me Michael Douglas. Me Michael Douglasin, kur erdhi ai në atë vit, kur erdhi për shkatrimin e armëve, nëse e mba mend. Nuk e mbaja mend. Po. Dhe këtu që nga ansambli se... Po këtu jemi ansambli neve, po këtu është Floriana Paskali, e bie Odise Paskalit, ajo punon atëherë në Ministrinë e Kulturës, edhe unë në atë koncert unë këndova këtë këngën polifonike, që bën moj ti atje për poshtë. Dhe ky, kur dëgjoj këtë këngë, ngeli i mahnitu dhe tha, ç'është kjo? Që se kishte dëgjuar kur në jetën e tij. Dhe unë mbarova atë koncertin, siç isha me kostume dhe unë nisa për të ikur. Edhe mua ata bodyguard, Irini, mos ik, se donte ky që të bënte foto me mua. Michael Douglas, edhe erdhi atje bën foto, edhe ky ishte kujtimi më i bukur. Domethënë polifonia jon atë e la pa mend. Mendon që ka rrezikun për të zhdukur, ja? Frikë është. Frikë është? Po. Është frikë sepse jam... Ka një lloj papërgjegjshmërie për ta ruajtur, apo ikin moshat, ikin koha? Jo, përgjegjshmëria është që duhet ruajtur, po nuk u bën nëpër shkolla, që në kopësht, që në klasë parë fillore, deri në gjimnaz, duhet, sidomos në këto zonat e jugut, duhet bëhet edhe duhet të ketë shkollat, të kenë grupet e tyre, vetëm kështu mbahet polifonia. Ndryshe mbaron. Këtu jemi po në shfaqjen e ansamblit? Po këtu jemi në Serbi. Në Serbi që kemi vajt për herë të parë në Serbi neve. Për këtë do të pyes vetëm një sekond më vonë, po flasim pak për vajzat absolutisht të jashtëzakonshme. Këto janë balerinat apo? Këto janë të gjitha balerinat. Ne të dyja jemi që marrim që këndo qyqeja në shkallë cjata, edhe do me ne këndonim ne të dyja. Edhe, po kjo bet është valle e kënduar, se ne në ansambël Panajiot Kanaçi i bënte të gjitha trevat shqiptare, valle të kënduara, valle me orkestër, valle me daule. E do ti veriun e Shqipërisë, ose e do ti Kosovën, ke një ndjenjë të mirë, të duan edhe? Shumë më duan, shumë e kam provuar. Ne kemi vajtur në Kosovë me ansamblin para se të shpërthente lufta në Kosovë. Edhe mbaj mend, kemi dhënë koncerte në të gjitha ato pallatet e sportit. Por atje, do me thënë, ishim shteti serb naftoi aty, por aty janë bërë reprezalje të mëdha, kapeshin dhe futeshin brenda nga policia. Nga policia, nga populli, dhe aty pash gjendjen më të tmerrshme, që pam gjithë gjendjen më të tmerrshme, që fëmijët e vegjël bënin me kilometra të tërë me këmbë, me torba leckë për të bërë shkollën fillore larg. Me të situata ka qenë shumë e tmerrshme. Dhe kur u ktheva pastaj, kur u çlirua Kosova, është popull shumë punëtor. Sa shpejt i ngritën shtëpijat, sa shpejt çdo gjë që e riparuan. Shumë punëtor.
Të bën përshtypje që e duan muzikën, polifonin shumë, se duke qenë veri, e duan. Jo domosdoshmërisht e kanë melodicitetin që ka jugu i Shqipërisë, që kudo ku gjenden për sokaken, e kanë shumë të thjeshtë të këndojnë gjithë grupi, sepse janë mësuar. Ata e duan shumë, sepse edhe tekstet e këngëve janë edhe identitare, nuk kuptimi që e ndjen veten të janë shumë të fuqishme. Dhe ata duan çdo trev të Shqipërisë, ata kanë jetuar me neve, kanë jetuar shpirtërisht, kanë mbajtur shpirtin dhe frymën gjallë me gjitha trevat shqiptare. Nuk e di nëse kemi foto tjetër, Landi, nëse jo ma tregov që kemi ardhur në fund. Okej. E di çfarë mund të them unë për ty? E di çfarë lehtësie ke ti në komunikim? Ti je nga ata njerëz, këtë e kam në një karrierë 37 vjeçare, unë një sa të bën ty karrierë në art? 45 vjet. 45 vjet. Janë disa njerëz relativisht të pakt, po ka ama ku ti bën pjesë, që e ke shumë të lehtë të flasësh me ta. Po. Janë si libër i hapur. Libër i hapur sepse unë flas ato që ndjejnë, nuk mund të shtirem apo të kontraktojmë. Unë i them gjërat siç janë të vërtetë dhe siç i ndjej unë. Të falenderoj me gjithë zemër që erdhe në studio. Mbaroj? Sa shpejt mbaroj? Sa minuta është kjo? Si jemi ne me kohën tash? Po, kemi kaluar një çik kohën, por kështu shkojnë bisedat kur ke të ftuar kështu shkon. Sa një bukur. Është gëzim i madh për mua, është falënderim i madh që ti ke ardhur dhe jemi shumë të lumtur. Duhet të bëjmë një foto bashkë neve. Do ta bëjmë sapo të mbaroj programin. Po. Të dashur teleshikues, që mos bëjmë foto ndërkohë që komunikoj me ju.